Kryetari i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka kërkoi në seancën gjyqësore në gjykatën e lartë, ku është i paditur nga kryeministri Edi Rama për shpifje që të zbardhen tabulatet telefonike të kryeministrit me datën 20 janar të vitit 2011, si dhe të bëhet testi i drogës. Në seancën ku kryeministri përfaqësohej nga avokatja e tij, zoti Paloka paraqiti përpara trupit gjykues si prova edhe proces verbalin e dy seancave të fundit plenare, ku sipas tij kryeministri përdor gjuhëfyese ndaj deputetëve të opozitës. Kërkova veç tjerave administrimin e disa provave, testin e drogës për kryeministrin e vendit, kërkova gjithashtu administrimin nga trupi gjykues të tabulateve telefonike të kryeministrit Rama nga data 20 janar 2011. Besoj kjo datë ju kujton gjithë se çfarë lidhje ka me kryeministrin, për të vërtetuar direkt që ky kryeministër në vetë parë ka komunikuar me njerëz të inkriminuar. Demokratët i qëndrojnë pretendimeve të tyre për lidhjet e qeverisë me krimin, dhe kjo sipas zotit Paloka është e provuar në dokumente. Për këto prova, avokatja e kryeministrit tha se nuk mund të merret në shqyrtim nga gjykata për këtë proces. Ndërkaq, gjykata në seancën e radhës do të shprehet nëse do të merren si prova materialet që demokratët sollën në këtë seancë.